Faleminderit zonja kryetare. Po mirë, erdhë këtu dhe bët lajm. Me instiktin e kafshës duke thirrur tribun e kujt? Me foltore dhe pik pik pik. Habitu pak. Për çfarë erdhë? Për të bërë këtë lajmin? Është një nga ato momentet në të cilat them sa mirë që më ka bërë Zoti grua që ky të jetë ky. Se po t'isha burr, nuk do ishte shumë e fisme t'i përgjigjesha në mënyrë aq të fisme. Pik pik pikave të këtij, që i thret instiktit shtazor. Edhe ka kënaqësi nga instikti shtazor dhe thot unë nuk performoj. Ti je aktori më i madh që ekziston këtu. Tani, nuk gaboj, sepse më pëlqejnë metaforat, sidomos ato që janë të dark apo cinike. Dhe padyshim, nuk më pengon formimi të them që po, kush e ka aparatin tretës në tru, mund ta përdori dhe gojën për jashtëqitje. Edhe ti e përdor shumë shpesh këtë, dhe mirë bën. Sepse tul pikë edhe na bën shumë punë edhe neve. Ti thua do ta votojmë ne pa diskutim si Çeço këtë që duam ta votojmë dhe të kemi sjell një rezolut edhe më tepër se sa kaq? Përveç se Dick Martin edhe genocidin serb ti thua do ta votoni si Çeço? Në fakt, miq dashur, se memoria e shkurtër ju funksionon këtë vend, se vetëm e shkurtra funksionon këtë vend. Ju e votuat si Çeço Srebrenicën. Pasi dikush këtu ju futi qartësisht në një kurth politik dhe ju anëzori kudo kartonat e kuq në përbot se si ju ishit kundër rezolutës për Srebrenicën. Dhe erdhët një javë me si Çeço e votuat. Ju. Jo vetëm që ne do votojmë Dick Martin se si jemi ushtri. Jemi njerëz lirë edhe sepse duam Kosovën dhe nuk bëjmë ne thika pas shpine. Që thoni ju thik pas shpine. Kush është thik pas shpine më e madhe? Se sa të kesh këtë bilanc tregtar që ke me Serbin, ku Serbia përfiton nga Shqipëria e vogël me ekonomi të varfër, dhe Kosova humb nga shkëmbimi me Shqipërinë e vogël dhe me ekonominë e varfër. Fiton Serbia edhe ekonomikisht, jo vetëm politikisht. Kush i bën thikat pas shpine, kur ti shfaqesh duke buzqeshur me Vučićin dhe lë në imazh të trishtuar Albin Kurtin? Pak e kam pasur përvojën Ministrinë e Integrimit. Atëherë kur Kosovës nuk i shënoi emrin tavolinë dhe kur serbët çoheshin nga tavolina kur negocionim fondet e rajonit, ne çoheshim si delegacion që të gjithë konsultoheshim me delegacionin e Kosovës që sulej do t'i barabart në tavolinë dhe pa marr agrimentin atyre nuk uleshim më tryez. Kjo është duash Kosovën. Kjo është duash Kosovën, së pari ta duash hapësirën shqiptare dhe ta favorizosh faktorin dhe shqiptarizmin ekonomikisht. Se fukarallok, maskarallok në fakt. Ta lësh të varfër këtë vend dhe ta lësh Serbinë edhe në raporte tregtare me Shqipërinë përfitoj më shumë se sa Kosova dhe të bësh sa më shumë pleh që të krekosesh sa më shumë si gjel kur ti i tregon forcën Kosovës se qënke lideri global i rajonit, kur edhe në Kosovë mjeku paguhet dy fishi këtushëm. Edhe në Kosovë, ai pedagogu paguhet dy fishi këtushëm. Edhe në Kosovë, ndihma ekonomike është më e madhe. Ta duash Kosovën nuk është shkruash letra që harrohen, për t'i përdorë kundër shqiptarit që ke brënda. Ta duash Kosovën është bësh faktorin shqiptar të rëndësishëm në Ballkan si që ka vëndin. Dhe atëhere, kur ti mos të zgërdhiesh me Vučićin dhe t'i kthesh shpinën dhe më keq Albin Kurtit. Faleminderit.